Duke folur për zbatimin e vendimeve të Kongresit të 5 të partisë për vënien e interesit të përgjithshëm mbi Në fillim ishte kinemaja, më pas televizioni. Ato na ushqenin me kronika gri, me shumë propagandë dhe pak të vërteta. Fjala zhurmues ka ngacmuar në memorien tuaj. Ka bërë zhurmë në skutat e thellat kujtimeve, duke sjellë në imagjinat televizorin Iliria Bardezi. Një televizor me një band të vetme atë të VHF-s. Bandën tjetër UHF e sajuam vetë me atë që quaj kanoçe e grupit. Kështu nedve, ngrinim antenat dhe mundoheshim të eliminonim zhurmuesin e kanaleve të huaja televizive. Po cili ishte zhurmuesi që bënde lavazhin e mendjeve tona? Mirëmbrëma. Si çdo të diel edhe sonte do të vazhdojmë me programin dhe historinë tonë. Dhe do të qëndrojmë me vitin 1948. Ka pak vjet që është liruar Shqipëria. Megjithatë, viti 1948 do të ketë disa ngjarje shumë të rëndësishme në jetën politike të vendit. Një nga këto është prishja e marrëdhënieve me Jugosllavinë, që natyrisht ka viktimat e veta, mes të cilëve ministri i Brendshëm Koçi Zote. I ftuar sonte në histori me zhurmues është zoti Myftar Tare. Një moment shumë i rëndësishëm në vitin 1948 është dënimi i ministrit të Brendshëm Koçi Zote. Ju ishit zëvendës ministër. Tani Koçi u arestua. Edhe i krijuan, do me thënë, akuzat rënda. U akuzua si kur ishte bashkëpunëtor me Jugoslavat. A ju me Meladin edhe Dushanin këtu në Shqipëri nuk ishte asnjë lidhje. Sa ta qëndronin vetëm në kontakte me Enveri. Edhe Enveri nuk i lejonte. Atë vetë dhe aju sundaj atyre, por që lidhja aju nuk ishte njeri Jugoslavet. Mund të thuash që anonte nga grekrit, aju anonte se njënte shumë nga grekrit. Aju kështë shokë grekër mjaftë, kështë në gjimnazin që mbaroj, se mbaroj gjimnazin e Selanik. Dhe kështë dalë në gjimnazin e Greqis, aju kështë dalë i shkëllqyër. Arestimi u bë për Koçin, u arestua Pandi Kristua, që ishë antare birosë, si shok, mik i Koçit, u arestua Vaskoleci, që ishte për sektorin e Brendshëm, zëvendës ministër,
u arestua Vango Mitrojorgji, pile më arestuan edhe mua. Po në fillim patëm një arest shtëpije. Në hetusi s'do la fare, unë vetëm më vinte, se unë thash, s'ka nevoj, unë hetusi s'flasë, unë mund të flasë vetëm me verin për sektorin tim, se shumë sekret, edhe me Mehmetin, kjo bë ministri brendshëm, edhe vinte shpesh Mehmeti më fliste me mua, bënte merte të dhena, se unë duke qenë në arest, bëra dhe pashaportën, ma bëri Çuvakini me Sokolovin, bërën pashaportën, që të shkoja në Moskë për të ndjekur studimet. Unë ngritë, do me thënë, Bedriu, thaj, mund të dalë në një nga të gjykit që do t'i bëjmë Koçit, pra ndaj duhet edhe kjo të rikë këtu, në Burg. Pra në hetusi ju nuk... Nuk dola unë deklaruat asgjë. Asgjë, s'më muar në hetusi. Po. Dhe kam dalë në Burgu, dola. Nuk më lanë që të shkojnë, se unë ngritë në disa oficerë, mazdorë, disa generalë, thanë që kjo mirë s'do dënohet, nuk delë në gjykë. Po, në skapset i vjepet kjo e drejtë, shkoj në Moskë të studioje. Se dhe kjo ka munges vigilence. Edhe për munges vigilence më dhanë një vrejtje dhe shkova në pushtet civil. Aty arriva dhe zvëndës, në rangun e zvëndës ministri. Edhe në vitin 52, në majtë 52, së mua më kërkuan të ktheshe në vendin që kisha. Me kërkesën e këshiltarëve sovjetikë. Ministrin e brendshme. Ministrin e brendshme në sektorin që kisha më parë. Më thiri Mehmeti, me Kadrin, unë nuk pranova. Thashun, këtu jam dënuar dhe unë nuk e ndjej morë vetën moralisht këtë vitë punoj këtu. Nuk gjej forca. Ju si i kundër zbulimit, me kë i mbanit raportet në qeveri? Tani unë lidhjet, duket që çështja kishte marrë erë, kena shkurti 28-ës. Neve, si parti, nuk ishim në atë mbledhjen e kampit socialist. Nuk ishim antar. Formbyroja përjashtoi Jugoslavinë dhe neve s'kem antar të informbyros, por duket letra u kishte ardhur, domethënë Enver Hoxhës, po më vonë duhet ishte vënë në djeni edhe Koçi. Edhe kështu që mua më mori direkt Enveri në lidhje. Edhe mba një lidhje që nga shkurti, 28-ës me te. Bile më tha që të gjenë në një zyrë në Ministrinë e Jashtme, ishte ardhur zëvëndës ministrë i pari punëve të jashtme, Hysni Kapua. Mba lidhje dhe me Hysnin dhe gjenë në një zyrë aty pranë Hysniut. Cilat ishin raportet e Enverit me Koçit Zozen? Raportet e Enverit me Koçit Zozen linin për shtypje të mira. Neve nuk kishim asnjë të dhënë, s'kishim kuptuar që të kishte ndonjë divergjencë. Se ata rinin afër njëri me tjetrin, hanin dhe më duket se dhe gatuanin në një kuzhinë. Kishin shtëpi të afër, Unë në shtëpinë kurrinte e Enverit që kishte edhe zyrën kisha vajtur shpesh, por në shtëpinë e Koçit s'kisha vajtur asnjëherë. Që është e vërteta. Në vitin 47, Koçi nuk qe këtu për një 4-5 muaj. I smur pati një krizë që nga fundi majit edhe deri në fund shtatorit të 47, a ju ishte në Moskë që bënte një kur për veshkat, kishte krizë të madhe nga veshkat. Edhe neve kishim lidhje, varëshim këshu zyrtarisht me Nako, Spiron. Do një ideja për të bashkuar Shqipëria me Jugoslavinë? Digjo, të paktën në disa aspekte, ekonomike, kushtrinë. Në çështjen ekonomike dhe në disa ndërmarje të përbashkëta. Po. Në disa ndërmarje të përbashkëta. Po që të ishte republikë e shtatë, si që thuaj, po. Të behej e republikë të, nuk kishte, unë s'kishe dëgjuar asgjë. Që është e vërteta. Nako Spiru ishte edhe një nga ata që ngulmonte për pavarësinë nga Jugoslavët, apo jo? Ai u akuzua që kishte treguar një farë ftohtësie, po, karshi Jugoslave. Po, që ne që ishim jashtë plenumit Komitetit Qendror, që s'kem qendror, në qendror nuk dinim në një gjetë të holësishme. Pile aju me Koçin kishin miksira. Takoshin shpesh,
Dhe kur benim neve në imbledhje në Ministrin e Brendshme, Nakua vinte. Kishte miqësi me Nakua me Koçin. Po mendimi Koçit Zozës lidhur me Jugoslavin, cili ishte? Ftohtësi nuk kam ndjerë. Them se akuzat ishin pa vend. Bile, të them edhe këte, kur u bë 10 korriku i 28-ës, dhe me thëmë, u bë fest ceremonia në Palatë Brigatave. Dhe në ceremoni ishte dhe Tembua. E gjithë që kënë acaruar mërdhenjet me Jugoslavinë, në? Dhe Jugoslavia ishte përjashtuar nga informbyroja? Nga informbyroja ishte përjashtuar, edhe Tembua erdi, mori pjesë, doli në tribunë, erdi në Palatë Brigatave, puthej me Enverin, puthej dhe me Koçin, Koçi me Enverin puthej, sa neve që ditë shim që ka hipur kjo puthej, kjo dashori, kjo puthen, thoshje me vete. Edhe bile atë valzimin e qeli Tembua me Nexhmijen. Në Nëndorë u bë kongresi i parë i Partisë Komuniste, i cili mori vendimet e mëdha. Tani unë jam për akuzat që i bën Koçit, jam në bjenit plot, do më dhëmë se po. Ato u bënë publike. Edhe mendoj se aty ka egzagerime shumë. Qështjen e Jugoslavet, po t'jesh për mik, sa kemi me Titon mik, Enveri edhe me këta dhe të tjerët, nuk ishte aju Koçi. Mendojt që ka pasur një tendencë ose një afrimitet të madh Koçit Zozë ndaj Jugoslave? Tani dëgjoj, në konferencën QB në Berat, konferencë e partisë QB në Berat, ku analizua puna e partisë gjatë luftës, aty pati kritika e Enverit. Edhe për një kohë ishin edhe dy të deleguar të Komitetit Qendror të Partisë Komuniste Jugoslave në këtë mbledhje. Edhe u kërkua atje dhe që të zhgarkoi Enveri për fajet, e ngarkuan me faje. Edhe dakord tha jam Enveri, tha po sekretar, mendoj sekretari i përgjithshëm të dal Titua, të vëm Titon, sekretari i përgjithshëm. Atje i pari u ngrit Koçi kundra. Ç'është kjo gjë? Ç'është kjo problem? Ç'pun ka Titua me neve? Tha. Të qëndrosh ti, tha, në vendin që ke, vetëm të na pyesh se deri tani s'a ke pyetur fare. Se ç'do të bësh, se ç'tu e i bër. Ky ishte qëndrimi i Koçit Zotës. Ky ishte qëndrimi i Koçit. Më that që ju nuk u dënuat. Ishte thjesht akti vendimarrës i Enver Hoxhës që mos dënohesh. Enveri dëgjoj, Enveri mua më ka mbrojtur në mbledhjen. Se u tha që, se thanë që a ka dhënë Koçi për të vrarë. Tha s'ma ka dhënë Koçi, për e ka marrë vetë. E ka marrë unë vetë, me nismën time. Edhe e ka qëndruar me mua. Po t'ishtë ashtu pëse s'ma vra, unë me te vetë më kam qëndruar. Po t'ishtë më vriste mua. Nga nga tjetër, Enveri t'i folë edhe Quvakini, edhe Sokolovi. Me cilët ju kishit lidhjet forta? Unë kisha lidhjet forta me ta. Njëkohësisht, me ta folë dhe antarët e biros politike të Partisë Komuniste Greke. Dhe i thanë, muar veshë unë më kishin hekjur, s'kishe me lidhje me ta dhe ishe në burkë. Edhe i thonë në verit, shikoj, thotë, ju kini futur luftartarën, por luftartarja nuk është vetëm juaj, është edhe neve, duhet pyetim edhe neve. Se është plagosur tek neve, që se dinte në veri fare, asë njeri, se dinte që unë isha i plagosur në Greki. Ju plagosët gjatë bombardimeve? Gjatë bombardimeve, u plagosët ati në kodrat e shëmë, ati profiti Ilia ishin. Afër Pindit edhe, Bikonic, në bombardimet e Amerikanve. Këtu e. Në mësën, nëse di tha kjo të shplagosët, po e, aju e kam batru sekret, se s'duhet të thoshte, edhe, unë, asja kam të njeri u këtë. Tani po e them këtu, do më dhënë, për këthys me këta, me Jani Joanidhin, edhe Vasil Bargjotën, edhe Zarianin, ka qenë Aleko Qati, sekretari par, minoritar këj, që ja u përkëdhente nga Greqishtja,
në Shqip. Edhe ma thot, a le ko qati mua. Kur dola kisha jashtë, ma thot, shikoj, thot, se kështu ka qenë biseda e grekve që të mbrojtën para emberit. Nga viti 1946 deri më 1949 në Greqi u zhvillua lufta civile greke mes forcave qeveritare dhe ushtrisë demokratike greke krahu i armatosur i komunistë. Sipas analistëve, kjo ishte edhe një nga shenjat e para të luftës së ftohtë me superfuqive, sepse krahu qeveritar në këtë kohë pati mbështetjen e Anglisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ndërsa forcat partizane greke u mbështetën nga Stalini, dhe në mënyrë shumë të veçantë nga Partia Komuniste Jugoslavisë, ajo e Shqipërisë si dhe ajo e Bullgarisë. Lufta përfundoi krejtësisht më 1949 kur Jugoslavia, një nga furnizueset kryesore me armë televizies partizane greke, u përjashtua nga Informbyroja, duke ndërprer lidhjet e saj me Bllokun Komunist. Por duket që një rol shumë të rëndësishëm në këtë luftë të ketë luajtur dhe Partia Komuniste e Shqipërisë, e cila në misionin e saj për të mbajtur lidhjet me forcat partizane greke, kishte ngarkuar zëvendës ministrin e brendshëm të asaj kohe. Prishja e marrëdhënieve me Stalinit dhe Titos solli zëvendësimin e komandantit legjendar Markos, i njohur si Mao Zedong i Helen, me një tjetër udhëheqës, Zahariadis. Në prill të vitit 1948, forcat partizane greke mbetën të mbërthyera në kufirin greko-shqiptar pranë malit Gramos, ku pësuan dhe humbjen më të thellë. Falë ndihmave ushtarake që mbritën nga Jugoslavia dhe Shqipëria, ata tentuan një sulm masiv, por pa sukses. Lufta civile greke pati pasoja katastrofale. Rreth 150.000 të vrarë dhe rreth 100.000 refugjat kërkuan strehim në vendet e kampit socialist. Një diaspor komuniste u krijua veçanërisht në Jugoslavi, në Gjermaninë lindore, por një pjesë e mirë gjetën stre edhe në vendin tonë. Një tjetër tragedi ishte ajo e fëmijëve grek. Rreth 25.000 prej tyre u dërguan në vendet fqinj komuniste, prej nga u kthyen shumë vjet më vonë. Greqia dhe në vitet që vijuan nuk pati një situatë politike të qëndrueshme, madje njohu dhe diktaturën e kolonelëve ushtarak. Shkova në Gjirokastër, zëvëndës komisar i divizionit parë. Komandant ishte Islam Radovicka, komisar Bajram Sinojmeri, dhe ne bembulonim që nga Leskoviku, nga tri urat e Leskovikut, deri në Himar, deri në Vlorë, tër kufirin, se divizionit 8 i grekvet ishte me qendrë në Janin. Dhe divizionit 8, me gjithë forcat e Napoleon Zervës, që dojgjit qamërin, ishin gjatë kufirit edhe benin provokacione. Vendosët kontakte me forcat partizane greke në këtë kohë? Forcat partizane greke, neve kishim kontakte që nga 22-ja. Qartë. Komandant i forcave partizane greke ishte general Sarafis. Aju kishte lidhje dhe me shtabin tonë. Pristim edhe partizan që na vinin. Bile kur erdhë qamërit, pjesa me ma dhe qamërve, unë kam qenë atje në Konispol, kur hynin qamërit të sakatuar e të persekutuar, edhe me të plagosur në dore, të gjitha kam qenë atje që i kishte bërë Napoleon Zerva bashkë me Gjermanët në fillim. Se masakrat e qamërve kanë filluar që në korrikun e 24-s. Për publikun, mund në esjeroni pak figurën e Napoleon Zervasit? Napoleon Zerva kishte... Dhe me thënë, ishte një bashkëpunëtor i Gjermanëve, që me kohë. Si që ke Jerondaj, një komandant i Mavroskufëve, dhe me thënë, i Qeleshezive, Zerva kishte originën e kishte Arvanitas. Masakrën më të madhe e ka bërë paramithi. Në një ditë, 700 veta ka sakatuar. Po e vazhdoj punën deri vonë Zerva. Aktivitetin kundra Shqipërisë. Dhe divizioni 8 bente provokacione të vazhdueshme mbi neve. Kryeministri Kecaldaris, edhe ai monarkist, në Ministrinë e Brendshme kam kaluar në dhjetor të 45. Aty unë kisha kundër zbulimi, sektorin e jashtë,
nuk kisha brenda, nuk smerje veç se çbej brenda, unë kisha sektorin e jashtë. Edhe kisha, do më thënë, njerës të mi që bashkëpunoni me mua, kisha në Greqi, kisha në Turqi, kisha në Egjypt, kisha në Francë, në Angli, në Itali. Ishte një sektor i krijuar më përpara kundër zbulimi, apo e krijuat ju? U krijua, do më thënë, por erda unë, u krijua, se ishte qeveri e re, njerën tjetër, duheshin udhëzime, organizime. Ju bëjë dhe një pyetje, ndoshta ju vë në pozitë me këtë pyetje. Këta njerës pagueshin normalisht, apo e bënin për patriotizëm? Njerësit kishim dërguar neve pagueshin. Po. Se s'kishte kushtim bandë. Po. U dërgonim pak. Po. Po, me këta lidhje t'i mbanim neve në përmjet Jugoslave. Se Jugoslavët kishin përfaqësi. Neve nuk ishim njohur si shtetë. Qartë. Nuk na njifnin. Edhe në ambasadat e Jugoslavisë, ata dërgonin raportet e raportet në vini i neve në përmjet Jugoslave. Për shembull, neve në Egjypt kishin afruar dhe miqtë. Do më thënë, kishin umiksuan shumë këta njerësit tanë me shqiptarët në Egjypt, me shqiptarët në Turqi, shqiptarët në Amerikë. Do më thënë, aju njeri u jonë, vinte edhe në Noli, takoj edhe me Nolin. Qartë. Do më thënë. Po një si shqiptar. Po. Pa i thënë se që funksione ka, e pse ka ardhur, e pse... Deri sa u kryua rjeti i gjithë, kundër zbulimit. Po. Kur u emruat ju zëvëndës ministri i brëndshëm? Unë vajta në dhjetor të 25-ës. Po. Ministrin e brëndshme, përgjegjës i këti sektori, dhe zëvëndës pasaj kur filova që të kryoj lidhjet me Grekrit, unë kalova në zëvëndës ministrë. Se Grekrit, të vendosesh në lidhje me Grekët. U zgjerua shumë puna me Grekrit. Se Grekrit që kishin ikur, njerësit partizanë edhe kuadrot e tyre, ishin bledhur shumica në Jugoslavi, në Bulqes. Në maj të 25-ës u krijua qeta e parë mas shkatërimit të qetave të partizane, filloj të kreoshin qetat e reja partizane në Greqi. Në Greqi. Dhe qeta e parë është krijuar në zonën e Janinës, në malet e Murganës. Sekretari kryesor i Janinës, i qarkut Janinës, vjen këtu në Shqipëri Leonida Raftis. Leonida Raftis erdhi këtu dhe kërkonte ndihmë. Kam 20 veta gati që të bëjmë qetë. Kërkoj armatime, në gjitha drejtime, do më thënë, armë, municione, i dhamë, edhe enismë. Komandant kishte Petritis. Petritis ishte pseudonimi i tia. Petritis ishte komandanti i qetës. Ranë ata në përpjekje. Vazhduan ko, në Qershorë, vjen një sit i parë nga Vojvodina, nga Bujse. Vjen në përmjet manastirit dhe hynë vinë në Korçë. Në Korçë marë kontaktun me ta. Në kryet të këtyre ishte Janulis. Janulis ishte oficer, po aju kishte mbaruar drejtsinë dhe kishte qenë sekretari përgjithshmi kryeministrit. Filip Dragumis ishte kryeministr dhe kishte sekretari Janulisi. Ky ishte një komunist, një shok shumë i mirë, edhe vajti krijoi qetën e parë, i solli një pjesë, mobilizoi të tjera ande. Me Janulisin ke edhe një shok tjetër, Kikica. Ky ishte oficer i karrierës. Bile kishte marrë pjesë edhe në luftën greko-turke, në më thëmë 1923. Edhe këshu, krijuan brigata, u krijuan divizione, të gjitha do më thënë ne vazhdonim, ndihmonim këta. Në fillim ju jepnim armë neve, në fillim të qershorit erdi Janulli me Kikicën, Marko erdi nga Korriku, i 26-ës, u fut. Erdi Marko, e kam shpënun e shpura në Dardhë, nga Dardha Nikolicë, nga Nikolica e futa deri në Gramos, pshatin Gramos. Marko nga erdi? Nga Jugoslavia. Nga Jugoslavia. Nga Jugoslavia. Pra ju ishit njeri ju i kontaktit,
isha njeriu mes komunistëve shqiptar dhe lëvizjes partizane dhe qeverinë e Markosit dhe qeverinë e Markosit. Pata isha pranë tyre. Po. Që Vinja, Shkonja, bile, domethënë, se filluan që t'i vinin ndihma, jepnin dhe Jugosllavët, se ishin marrëdhënie të mira. Për shembull, antari komiteti i biros politike ishte një Maqedonas, Goçevi. Vetëm me armën e ndihmonte qeveria shqiptare lëvizjen greke? Me ushqime, u jepnim dhe ushqime nga ato pak që kishim, armë dhe veshmbathje, se na vinin nga UNRRA neve, u jepnim edhe atyre, se s'kishin. Po. Si ishin lidhur akoma me qytetet e tyre. Këtë përse ishte qeveria shqiptare ka që interesuar për lëvizjen partizane greke? Tani, kjo... Apo çështje politike? Që çështje politike dhe urdhrat që nga Moska vinë urdhrat edhe nga Jugoslavia, që të ndimoshin nga neve. Pa. Pse neve lidhëshim me vendet që banin partizan, që ishin të përshtatshme për jetën e partizanve, për organizimin e tyre, ishin malet e Gramosit, janë pyjet të mëdhenjë, që të futen armata dhe nuk duken, ose malet e Murganës, që janë në zonën e Qamërisë dhe të Pogonit. Pastaj nga 47-a, filloi ndihma nga gjithë shtetet. Vinin, Jugoslavia dërgonte shumë, dërgonte Gjermania, dërgonte Polonia, dërgonte Çekia, Bulgaria. Dërgonte Bulgaria, po si, se Bulgaria filloi lidhjet e saja me ata partizanët e Malit të Viçit, që ishin në zonën e Fëllërinës dhe të Kosturit. Po, shumica e ushqimeve të dhe veshmbathjes edhe armatimeve të vini në portin e Durrësit, qoftë nga Rusia, qoftë nga Gjermania, qoftë nga Polonia, vini me vapor në Durrës, edhe neve kishim depo edhe në Durrës, edhe në këtu në Tiranë, në Kamës. Cilët ishin njerëzit kryesorë në krye të lëvizjes partizane greke? Përveç tani, komandantit Markos. Aty ishte komandanti Markos. Në fillim komandant, ishte Markosi, kurse zvëndës komandant Kikica, komisar ishte Leonida Stringo, antari kandidat i biros politike. Se partia komuniste ishte legale. Në Greqi. Në Greqi. U bë legale nga viti 26. Kur isha unë, se kam qenë në komisionin e UNOS për këto mos marveshjet e Balkanit, janar 27, në fundi i prillit 27, kam qenë në Greqi, që shëtitim tër Greqinë, burgjet e Greqisë që ishin demokratët, partizanët që kishin qenë të arestuar, të internuar në për ishuj, vajtë mi pamë, më thë, në këto zona. Lufta e lëvizjes partizane greke u bë shumë e pranishme edhe në Shqipëri, diku aty nga viti 1928. Ka patur shumë lidhje me Shqipërinë, partizanë grekë. Se për shembull vinin partizanë Qeta e Petritit në fillim të, në më dhënë të 26, në fundi i 26, ajo iku së këndroj do të në atë zonë dhe erdi i kam bajtër unë këtu në Kavaj një 2 muaj jetë. Kështu që basi u organizua Petrit u këtu e prapë në Greqi. Edhe Zahariadi që erdi në Greqi, në Athinë, a ju ka ardhur në fillim të janarit 27. Se atë e zunë në kampet e Gjermanisë, e zunë anglezët. Edhe e muar në Angli, se i zuri Gjermania, ata i zuri në burgun e Korfuzit, në Kjerkira, që i thonë grekrit, edhe i futi në kampet e Gjermanisë. Dhe në vënd të Zahariadit është pushkatuar një njeri tjetër, se kërkonin Zahariadit në Gjermanët, të dalë Zahariadit, a ju i tha, riktu se i duesh greqisti dhe doli një tjetër, kjo përshkatua me emrin e Nikos. Në Mal, erdi nga shtatori i 27-ës, Zahariadi. Ju keni qenë në këto grupe? Po, për shembël, se unë për një kohë, përfaqësonja edhe shtetet e kampit, në Markua. E kampit socialist? Në kampit socialist. Edhe informonja ambasadorin që ishte këtu, Çuvakini. Ministri Fuqiplot, Çuvakini. Edhe atë Sokolovin, kolonelin Sokolov, që më vonu për general, ata informonja rregullisht për luftën, se kërkonin të dhena. Po. Edhe shtetet e tjera,
për shembull, vinte nga Polonia general Komarov. Merrte të dhëna. Vinte një kolonel Pani nga Çekia. Vinte një kolonel tjetër nga Hungaria, merrin të dhëna tek unë që si kanë gjendjet, si po shkojnë punët atje. Dhe cili ishte fati i lëvizjes greke? Ata në shtator patën një humbje të madhe. Na fundi shtatori 27 Iran. Mirë pa ty patën humbjes. Konica nuk meret kolaj. Është në fush, e zbuluar, dhe patën humbje 500-600 veta u vran aty nga partizanët e Markos. Veç më narkofashistëve. Bile aty në qendrën e... në profiti Ilia afër Pindit, aty është bërë lufta me ashpër. Një luft tjetër është bërë dhe në Gramos. Pasaj, luft e Gramosit u bënë 28 e madhe. 70 ditë, në atë ditë luftime trup më trup. Në ato 70 ditë, partizani grek u vran 2500 veta. Kurse grekrit, monarkofashistët, që sulmonin, patën 5600 veta të vrarë. Të bulgos, këta të plagosurit, tek ne vini se ne kishim krijuar që më 26 filluam të bënim spitale në Shqipëri. Spitali parë është bërë në Voskopoj. Po kishim një spital të vogël, dhoma, edhe në spitalin e Korçës. Kishim edhe në spitalin e Gjirokastrës. Ku të plagosurit grek vini në... Që vinin edhe Kuroshin. Mirë po kishë edhe, për shumë në Voskopoj, kishë edhe grek, doktor greker. Një pjesë e familjarëve të partizanëve grek, në vitin 1928, gjetën strehë në Shqipëri. Ata erdhi kënë 27, disa familje. Dhe kanë qëndruar në gazermat e Prenjasit. Shumë muaj, ne i këshim reguluar ato, i këshim bërë qendrë edhe për të plagosur, po edhe për qëndruar familje që s'mund të qëndronin nga ta zonat e Gramozit. Familjet kishin në zonat e Gramozit, edhe që mund të shkelshin nga forcat monarkofashiste, i sualën këte. Dhe ato që ndruan në Shqipëri, deri në zhvite? Deri në mitin 60. Zoti Meftar, unë të falenderoj shumë që ishit sonte në programin ton, Histori me Zhurmë. Përderit, shvytëzim dhe shtypje, atjetër dhe tjaku i luftëtarve për liri. Që andej, provokatorët shistë janë përpjekur shumë erë të bëjnë sulmet e tyre grabitjare mi Shqipërinë. Shpesh, që andej, si nga një kaluare të mërshme, vini njerës që unë gjajnë fantasmave. Këta janë dëshmimtarët dhe viktimat e regjimit monarko-fashist të ngritur në Greqi prej anglo-amerikanëve. Ata kanë praktisur çdo gjë, atë dhëun, shtëpinë, pasurinë. Ata kërkojnë strehje në Shqipërinë demokratike, nga e cila i ndan vetëm via e kufirit. Leti jetë pra i fortë ky kufi që ndan njerëzimin nga barbaria, lirinë nga sklavëria. Prindrit e këtyre fëmijëve edhe sot e kësaj dite e vazhdojnë luftën. Këta janë bitë dhe biat e demokratëve grekë. Shqipëria u ka bërë vend në hirin e saj dhe punojnë si të japin për ta një pjesë të mundit të tyre të përditshëm. Ata nuk jetojnë në tokën e tyre amtare, por ata rriten të lirë ashtu si fëmijët e atyre grekëve që gjithnjë kanë jetuar dhe jetojnë në Shqipëri.
paritur, kur për së pari, u pamënen, sa vite shkuan, kohët kaluan, por sa pranvera kanë qërmilen. O, oh, atë kujtohet, më patë e falë, një jatë e min, një borzilop, pastaj mordjale për dashurina, më thetja nisi një këngetok. Të kam dashur që më vogli. Eja, eja me një herëm, pra në meja i dashur, se për ty u si aferëm, zja në gjiruaj për herëm. Eja, eja në dhe majëm, eja, eja për sërim, se unë ty të kam dashur. Deri një vit më parë, në jetën dhe festat shqiptare, himnizoheshin tre udhëheqës: Tito, Stalini dhe Enver Hoxha. Parakalon grupi infermierëve. Pas tyre parakalojnë me radhë punëtorët, katundarët dhe gjithë popullin mbar. Por gjërat do ndryshojnë shumë shpejt. Më 28 qershor të vitit 1948, Jugosllavia përjashtohet nga informbyroja dhe kështu marrin fund dhe marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Jugosllavisë. Kështu Shqipëria nga një satelit i Jugosllavisë kalon në sjetullën e Bashkimit Sovjetik, gjë që shihet në çdo hap të jetës politike dhe shoqërore të vendit. Shtëpia e librit sovjetik. E ftuar sonte në histori me zhurmues është një nga personazhet më interesante që kanë qenë të ftuar në programin ton, Viktori Xhono. Në vitin 1938 fillon transmetimet zyrtarisht Radio Tirana. Si ndodhi që ju u gjendët në radio atë ditë që filluan transmetimet zyrtarisht? Është folur shumë për krijimin e Radio Tiranës më 28 nëndorë 1938. Unë hyrë në radio rastësisht, mund të them. Disa javë përpara të përgatitëshe inaugurimi Radio Tiranës,
Sigurisht, drejtori që drejtonte radion, që ishte Gjergj Bubani, ishte I preokupuar që ky program do të pasuroje. Duheshin muzikant, duheshin speaker, duheshin redaktor për dhënë lajmet. Dhe ai bëri shumë sondazhe të tilla. Dhe një gjë që mungon të radios, ishte një grup I vogël, I një kori të vogël prej vajzash dhe djemsh. Burimi më I saktë për këtë kor ishte shkolla pedagogike 17 nëndori, që quheshe shkolla në nëmbre 3 atere. Sepse aty ne kishim një profesore shumë të zonjën, e cila është nderuar edhe sot, nuk është më natyrisht, zonja Jorgji Truja. Erdi momenti I mëngjezit ora 8, drejtori vetë doli në mikrofon dhe anonçoi i pari, duke thënë ju flet Tirana. Në atë moment u transmetuan këngë patriotike, sigurisht, dhe këto këngë patriotike, du të them diçka që shumë interesante, në balkonin e bashkisë ku ishte ndërtesa e radios, ishi vënë dy altoparlanta. Njëri në drejtim të rrugës Durrësit, tjetër në drejtim të rrugës Kavajës. Kështu që në këtë kor, bëja pjesë edhe unë. U bë manifestimi, ishte një gjë shumë e bukur, shumë emocionale, shumë entuziazm në popull, se ishte dita 28 nëndorin, të cilin e festonim shumë. Atere, sot nuk festohet shumë, atere festohet. I vishim veshur me bluzat të kuqe, me fund të zi, djemët me një kapele me shirit kuqe zi, kështu që ishte një dit e veçantë për të gjithë qytetarët e Tiranës. Ky ishte fillimi, mbaroi manifestimi, dhe aty I lindi një mendim drejtorit Gjergj Bubanit, që ne kemi nevoj për këngëtare në këtë radio. Atere, bisedon me Gjergj Trujin, edhe ajo më rekomendon mua si zëri me I mirë I shkollës. Kështu që unë mbeta në radio në fillimisht si këngëtare. Kënduar këngë patriotike në fillim, kam kënduar këngë popullore, me aq sa dihen se unë isham jo më shumë se 17 vjeç ose 16. Kështu që vazhdova të këndoj, jo vetëm, por edhe me një këngëtare tjetër që quheshte Bardhyle Katundi. Ju jeni dy këngëtaret e para që këndoni live. Jemi dy këngëtaret e parë që këndoni live. Kështu që unë rregullisht mund të këndoja 2 ose 3 herë në javë. Qoftë solo, qoftë edhe me Bardhyle Katundin. Me një formacion e shoqëruar? Kishte një grup kitar, violin, kitar avajan që ishte në modë atyre, e një familje Cini, që tani nuk janë më asë njeri për e tyre, dhe ishte Pjetër Gjini, një nga punojësit më të mirë që ka punua me dërtet, me dasha mirësi për radion, a I loste kitarë, Dhe shumë herë të këngët tona shoqëroheshin me këta, ose me kitarë, ose me të grupin. Pak më vonë, erdi një pianist që quheshe Pjetër Dungu. Dhe I qatë herë nga shoqëron të ne aji. Ndërko, nga Korça, nuk e di me çfarë interesimi, vjen një vajzë tjetër e re, 15 vjeçe, quheshe Merita Sokoli, me një zë shumë të buku, dhe ajo u fut në grupin tonë,
u bëm tri këngëtare. Edhe e këndonte edhe solo, edhe duet ose trio. Do të thoni juve çfarë këngë këndonit. Ishin këngë popullore në atë parë, ishin këngë qytetare, këngë të lehta, por melodioze. Këngë korçare të shkruar nga disa kompozitorë që ndoshta emrat e tyre sot nuk duken më dhe unë nuk i mbaj mend. Por ama, fakti që këndonim live, direkt, në mikrofon, ose në skenë live, kjo kishte rëndësi të madhe. Në konservatorizmin dhe fanatizmin e asaj kohë, ju kishit probleme me familjen tuaj për të shkuar në radio? Në përgjithësi, ky koncept ishte dhe kjo opinion ishte shumë i madh, domethënë. Por unë isha me baban tim përfarimtar, ishte gazetar, dhe sa po i tha shumë që më kanë caktuar në radio për të kënduar, ai jo vetëm që aprovoi, por u gëzua shumë. Dhe më la të lirë të vija kur të doja në radio. Mbaroja mësimet në drek, me njerë vija në radio. Qikoj, qarë ka këtu, më keni vënë program mua, edhe filloj do bëja dhe provat, naturisht. Në basi i hyra unë në radio, babaj tim filloj të bashkëpunonte me Radio Tiranën, se ishte shkrimtar, do më thënë gazetar dhe publicist. Dhe unë ledzonja disa shkrimet të tia. Tashti isha definitive po të uesi këngëtare. Por, ama mungoni speakerit. Ishte vetëm një redaktori që jepte lajme. Dhe nuk ishte kusht anuncion të programin, një program të shkurt, të mund të që rekord, gjysorsh. Atyre me thotë drejtori radios mua, Viktori, po hyrë ti njerë provo. Të anuncosh ti se jemi në vështirësi. Kështu kam hyrë në radio, unë më thëmë si speaker. Ikte a i që jepte lajmet, atyre ja afrosha u mikrofonit, jepje një program, qëfar do t'i këngë popullore, apo jo, dë gjusë të dashër, do t'i apin sot një program me këngë popullore, dhe anë unë shonja unë. Dhe pas taj, kënë baron të ora e drekës, orari i radios, të thosha, ju fletë Tirana, dë gjusë të dashër, emisioni me zditës në baroj, do të shifim për sëri në orën 18 të mas ditës. Ky ishte punë e spikerit që kam vërë. Nuk isha spiker definitive, nuk isha punojnëses. Po. Edhe në faktu nuk paguëshe se isha nëzënse. Barova maturën, dhe me propozimin e mësuesës time Jorgje Truja, me insistimin e saj, me që kisha zë të bukur, erdi në shpinë tonë të babaj, thotë, Viktorin duhet të qoni për kanton në Romë, thotë, sepse gjyna që ka një zëtë bukur e mos e umbasi. Unë isha e pasionuar pas muzikës. Kisha bërë pak violin, kisha bërë pak solfeq, me zonjë Truja, ishte një mësuse e daluar për në të kohë, na futi në shpirt muzikën popullore, muzikën klasike, dhe kur vajta unë në Romë, në vitin 20, u paraqita në konservatorë, po të them një veçori. U paraqita për të provuar si këngëtare, si zë, dhe profesori më thot, brava Viktoria, thot, ku keni studuar jo muzikë, thot, notat, si njifni, se atëherë jepin një solfeq kantato dhe parlato, ju i dini se qdo thot, dhe unë një lidzova shumë bukur, edhe një arje nga operat e Mozartit. Kështu që unë u pranova në konservator si studente. Në cilin konservator? Konservator ishte Santa Cecilia. Në Romë? Në Romë. Kishte shqiptarë të tjera aty? Kishte Merita Sakoli, kjo që po jo të them une, e cila mori një bursë nga Jakomoni, para meje në 39, dhe ajo vajti në konservator u pranua, me zëtë bukur sigurisht, shu që ne të dyja ishti për kanto, bëra vitin e parë në konservator, u ktheva në verë, naturisht unë me njerë, mendimi im i parë ishte të vje në radio. U para qita në radio, më thot drejtori që ishte akoma Gjerë Bubanin. Tani tha, do të këndosh këtu pa tjetër, po si jo, thash, mua më interesonte. Njerë pëse ishte knajskja ime që të këndoja, e dyta se dhe atër e paguesha për te. Se dhe ditë shka fitoja edhe përdonja për arxhimit të mija në Romë, se unë s'kisha bursë.
Kështu që gjatë verës, kur isha në pushime, unë këdoja. Mbas lufte, ju erdhët dhe u vendosët përfundimisht në Shqipëri. Mbas luftës, kam ardhur vonë në gusht, kur ishte aty afër kapitullimit të Italisë, me mendimi gjitho kësesha prapë. Për fatë të keqë, unë nuk u këtheva më, mbeta në Shqipëri. Atere situata ishte shumë e vështirë, ka lufte, dhe për faktit që më mama i timi atere u smurën dhe vdikë, në atë në 24-ën, unë nuk vajta më në radio, edhe pse dëshëroja, por më ngarkua bara e shtëpis time, se isha me madhja, dhe nuk u duka në radio. Në nëntor të 26-ës, tamam, vjen dikush në shpinë time e thotë, Viktorito, të Radio Tirana ka shpallur një konkurs për speaker. Janë këto kërkesa, të kesh bërë shkollë të lartë dhe të dish dy gjuhë të huaja, ose të pak të një. Unë këto kërkesa i plëcoja, sepse dija italishtën, dija edhe pak frëngjishtën, nga babajtim. Konkurova dhe fitova në 80 veta, fituam 2. Unë dhe spikeri Hagi Beleri, që pas e u bënjë nga spikeri në të mirë të Radio Tiranës. Në ndërko, më të drejtori, thotë, Viktorit i ke studuar për kanto, ne kemi dokumentat për 3 vjetë, duhet këndosh. Jo, thotë, ti duhet të këndosh pa tjetër, se ne këngëtar nuk kemi, kemi mungesa, ti ke zëtë bukur. Dhe këshu, fillova të këndoj në radio prapë. Duke qenë speaker, edhe këndoja. Kjo punë vazhdoj për 12 vjetë, atë 15 vjetë që isha speaker dhe këngëtare një kosishtë. Në Radio Tirana kanë mbetur ende incizimet tuajat. Ardi janë në mbushën me konde si pora, në midis të shoqe veti do vone para, kështu puna për verë mori ti të lëmë të dora, kam incizuar shumë kënga në atë kohë. Edhe pse nuk ishte mundësira incizimi, regjistrimi, do më tënë, se s'kishte magnetofon, ishte disku që përdore, orkestrë nuk ishte, ishin vetëm amatorë që u mblodhen nga qytetet të ndryshme, sigurisht me interesimin e drejtorisë, dhe u formua një farë orkestrë në Radio Tirana. Me atë kam kënduar shumë, dhe ato këngë që kam incizuar atër janë edhe sot. Jo të gjitha, se më kam kënduar shumë në atë kohë, më ngoni këngëtarët, pas të me vonë erdën këngët popullore, erdi orkestrina e Shkodrës, erdi Luqe Miloti, erdi Bikëndoja, që u plëcua. Më vini këndoja 3 erë në javë. Bile ju të rigoj diçka interesante, në orën 6 gjysë, më isha në bulevard, duke shëtitur me i shoqe, dhe Alto Balante ishte vendosur në bashkisë gjithmonë, ishte lëngë, kur vajti radio në rrugë, në ka vajës flasë këshua. Dhe i programin e mas ditës e thotë, në orën 8:20 program këndon Viktori Gjashka. Unë nuk e dija. Dëgjoj Alto Balante gjithkohës në shesh? Po, unë u abita, unë këndoj, që më kanë thënë asë gjithash, si t'ja bëj? Vrapë, shkoj të Valire Drenova, i them, më kanë bënë program, që të bëjmë? Unë një fare për tore, i kisha, edhe i pregatitme dhe vajtë mikrofon këndova, do më të nishin, do më të nishin, kaj shumë këndoja, sepse isha e rallë në të ko. Keni punuar për shumë vjetë në redaksin e muzikës. Më lejoni të them që jeni ideatorja, krijuesja e anketës muzikore në radio. Duhej një redaktore me studime për muzikë. Dhe me thonë, mund të kaloshti në redaksi, duke mbajtur një kosisht të gjitha regjistrimet muzikore, qofte dhe ato të kulturës, ti regjistrojnë në mikrofon.
Do me thënë, mos largohet që fare nga punë e speakerit. Unë e pranova me knajsi, se ishe programi me ingarkuar me siguri, por natën nuk punoja dhe këshu u vendosa në redaksin e muzikës. Në 1965, në Radio Tirana, nga rrugë e Kavajës, u transferua në ndërtesin që është sot. Dhe me thanë të drejtën, redaksin e muzikës në atë kohë, mbulon të 60% të transmitimit të përgjithshëm. Unë isha me vjetra, kisha në ngarkim programe ditore, bashkë me shoqet e mia, kisha disa emisione të posaçme si gjezat muzikore, Radio Postën. Një ditë prej ditë që më thret shefja ime, Liri Qeli, më thotë, shiko, thotë, në Radio Postë ka shumë përsëritje këngësh. Kishte një farë kriteri që çdo këngë do përsëritej një herë në 3 ditë. Kishte mungesa të repertorit muzikor? Kishte mungesa repertori të këngëve. Në atë kohë nuk transmitoheshin këngët tuaja? Jo, ja, transmitoheshin me shumë rezerve. Çfarë transmitohej kryesisht? Po tërmë disa këngë italiane, të Minës për shembull, disa këngë të ishin me shtrirje, jo këngë ritmike, jo këngë jazzi, ishin ndaluara, por disa këngë melodioze, ose disa këngë nga Aberdingu, që ishte atëherë i dalluar në Angli. Këngë të tilla e ishin po rrall. Kështu që mungon të repertori i këngëve tona, të autorve tanë. Dhe me thotë më ati, thotë, ke përsëritur shumë në Radio Postën, unë i them, shiko, shoqja, Liri, nuk ka justifikim, sepse, për shembull, në një repart të kombinatit, ka një sukses. Edhe më shkruajnë, për këtë sukses, ne përshëndesim filan repart, po me këtë këngë, e cili ishte transmetuar një ditë përpara. Unë do t'ja plësoj dëshirën atyre se atë kërkonin. E kjo ishte një farë, që kishin një farë debatin e me shefin. Atëre unë qëfar bëjmë, me ndojmë në shpintime, si t'ja bëjmë që të shtojt repertori i këngve, me autor. Dhe vetë të shefa e thëmë qiko unë, dhe gjoja Italinë atëre, me thonë të drejten, dhe Italia jepte kënga me mire muajit. Edhe unë mendova, pse mos bëjmë edhe ne një këngë? Kënga me mire javës, se ato repertori kishim më të pasur se ne ishim të varfër shumë. Dhe i them, shiko, shoqja Liri, unë kam këtë mendim, që të shkruajnë kënga kompozitor, që të nxisim kompozitor të shkruajnë këngë, do të bëjmë një program, a thot shumë bukur, do të bisedoj me krimtarin muzikore, thot, dhe të shohim nëse vendosim. U bë reklamimi i anketës muzikore, duke ftuar kompozitorët të shkruajnë sa më shumë këngë të reja, si do jepi që 4 këngë të reja gjatë javës, të djelave, dhe në të djele arshme do jepi që 4 këngë të tjera të reja, plus këngës fituse të anketës. Kështu që unë pregatita tekstin, e reklamova në radio, dhe mbeti, mbeti timja anketa muzikore. Ai sa një Aleksandr Lalo, kur e shikoja në rrugë, më thotë, anketa! Një fakt tjetër ta përforcoj këtë, në drejtoresh e radios, së brëndshme, ishte shoqja Nefo Miftiuç. Dhe një ditë më thotë, Viktoria, hajde qikë në redakci, thotë. Dhe kjo thotë, duhet pasuroni transmitimin e këngëve të reja në radio, thotë. Sepse dëgjohet shumë, unë vetët të djelave dëgjoj Italinë. Pse dëgjoj Italinë? Dëgjoj me Radio Tiranën. Kur erdi puna e situatës idealistëve që doli atëherë në 57, nuk e di, u shtuan më shumë këngë të huaja, në dhanë le të pasuroni me këngë të huaja. Ne o bura, si tonë fjallë Shqip, planifikonim programe të bukura me këngëtar italian, me këngëtar englez, të kohës, këngë ritmike. Sovjetik kam përshtypjen, transmetoj shumë. Dhe në fakt, me thot, ne fëmë vëftje, vajta tha në plashtë të djelen, nuk dëgjoshë në Italia, thoshë, dëgjoshë Tirana, dëgjoshë anketa muzikore, dëgjoshë Radio Posta, programe të tua e ta, unë i përgëzoj, vajza. Në to shoqë ne po. Dhe mbeti anketa muzikore, krimtaria juaj. Nuk mora asë një emër, sepse atyre nuk thua që kush e pregatit, ose kush
ishin, ne ishin djetër lekuinte, si thonë. As një shpërblim? As nuk dhjeshe. Po me keqë, as keni marrë as një dekorat. Plus, këtyre që thash deri tani, unë bëre telereportaje në të gjithë pothuaj krajinat e vendit tonë. Kam vajtur që nga Bureli deri në Sarand me majtofon, që peshonte edhe 15 kile, me autobus. Dhe me thënë, ishin telereportaje që unë bëra punën e gazetarit këtu. Unë do t'ju ftoj të dëgjojmë një sigl muzikore që besoj duhet ju kujtoj diçka. Ky sinjal më emocionon, nostalgia ekziston. Dhe ky është një emision që keni krijuar ju. Radio Posta. Radio Posta ishte tjetër. Radio Posta unë e kam bajtur gjithmonë. Edhe pasi kam dalë në pension, e fregatisnja unë dhe e qonja materialin në radio për ta transmituar. E lexonte Ferideja, speaker shumë e mirë, edhe më vjen keq bile që radio edhe televizioni nuk e ka përkrahur shumë. Do të kthehem përsëri në jetën tuaj pranë radios. Ju përmendët pak më parë që punuat edhe 10 vjet pas pensionit, pas daljes në pension. Po çfarë ju shkëputi që të merrnit një vendim kaq të dashuruar sa ishit mbas radios? Unë me të drejtë u dashurova mbas radios. Edhe pse mund të isha soprano në opera se më propozuan të kalojë në opera atyre, unë qëndrova në radio, u dashurova me punën e radios. Dhe nuk u ndava deri në 86-ën, kur unë u detyrova të largohem, se isha e jashtme, për arrestimin që u bë vëllajtim, ishte inxhinier, drejtori i Institutit të Naftës në Patos dhe pastaj në Fier, i cili u arrestua për qëllimet që dihej në atëherë, jo sabotator, u dënua 25 vjet, dhe unë detyrova të ikej nga radio për këtë punë. Ikët vetë? Ika vetë. Të nesërme unë kisha programet e mia dhe nuk u paraqita. Në atë kohë ishte drejtor Marasha Jati dhe nuk u paraqita fare. Mbas disa kohëve që e takova Marashin në bulevard, dhe më thotë, pyetori, pse ike ti, thotë atyre? Po ika sepse ju vetë. Do më thonë, vje keqë Viktori, po t'i ke vla në burg, duhet largohesh. Dhe unë prende u largova në radio. Shumë, do më thonë, 38, 86. 28 vjetë. Duke u shkëputur nga radio, një vit, të temë në atë kohën, basi u këtheve nga Italia, në 23-24, gjysme 25-ës, dhe pas ta i kam vazhduar, që që radio ishte shpia e dytë e imja. E ftuar sonte në emisionin Histori me Zhurmues, ishte zonja Viktori Gjatska Gjomo. Ju falenderoj zonjë që ishit në emisionin tonë. Prindërit e këtyre të vegjilve luftuan me armën në dorë për t'ua bërë fëminin të lumtur. Atë dhe u i lirës kujdeset për edukimin dhe argëtimin e brezit të ri që e sapat e para në jetë. Ne jemi fatosa, e nana Shqipëri, që rëmë të lundës në patë që në biri. Ne duham atë dhe unë, dhe popullin tonë, për ta të punojnë ku të e qëtonë. Në Tiranë është edhe një shkollë tjetër, shkolla e mesme ushtarake me emrin e Skënderbeut, luftëtarit legendar për pambarësi. Shumica e këtyre djemve janë bi dëshmorësh të rënë në betejat për liri. Shumë prej nxënësve të shkollës kanë marrë vetë pjesën në lëvizjen partizane. Ja ku rjeshtua kompania e Gjergj Aleksi. Faleminderit. Po.
che facci... Тани, дзънасите школа с ущараке по прегатитен препара да не зъед корикут. Дита е темелимит уштрис комтаре. На тирана, во тоен шум ревиста де газета. А то линтна га комуниката ти легале, че срисним популин на люфта пърта асмене ти. Лизия е шкримтарве. Еве кьони организатере пър Шкиприна. Шкримтарът шкиптар са башкуме популин ва наруга на люфта. Temat kryesore të letërsisë së sotme shqiptare janë eroizmi i popullit, dëshira e tij për liri dhe për krijim. Shkrimtari Zini Sako, ish partizan, lexon veprën e tij të re. Në Shqipëri nuk ka patur teatr. Tani në Tiranë është krijuar teatri kombëtar. Në repertuarin e tij, pjesët të shkrimtarëve shqiptar dhe sovjetik. Si që thamë në nëndor të vitit 1948, zhvilloj punimet Kongresi par i Partisë Komuniste të Shqipërisë. Tirana, si në ditë feste, është zbukuru kryqiteti i Shqipërisë për ndërë të Kongresi të par të Partisë Komuniste Shqiptare. Në orën 3 mas ditës, në sheshin për para godinës së kuvendit popullor, janë grumullu mira e mira punonjës për të përshëndet delegatet e kongresit. Thank you.
përcaden midis delegatëve të kongresit, ullëheqës të partis, ministra. Heroi të luftës nacional shërimtare. Sulmojësit më të mirë të industrisë dhe të bujqësisë. Në lojat, delegacionet e partive komuniste motra. Sekretari i partis Tupjakova hapi kongresin. Kongresist, sot po hapin kongresin e parë të partis tonë, ku do të bëhet bilanci i punës partis në etapat dhe në momente të rëndësishme që kaloi partia jonë gjatë të në 7 vjetëve që nga themelimi i saj. Delegatët unanimisht zgjodhen presidiumin e kongresit. Në presidiumin e nderit zgjidhen ullëheqësit e partive komuniste motra me në krye shokun Stalin. Fjalimi mi luftën dhe punën 7 vjeçare të partisë komuniste shqiptare, si dhe për detyrat e ratë të saj u majt prej sekretarit të përgjithshëm, shokut Enver Hoxha. Populli dhe partia jonë që luftuan me eroizm të shquar, ja detyrojnë të gjitha fitorjet e tyre bashkimit të madh sovjetik, partisë lavdishme bolshevike të Lenin Stalinit dhe gjeniut më të madh të korave Josip Visarionovic Stalin. Lavdi ushtrisë tonë eroike, ushtrisë popullore, që dolli nga gjiri i përvujtur i popullit dhe në përmjet bëteja është përgjakshme, dolli fituse dhe i siguroj për jetë popullit të rinë, independencën, sovranitetin dhe mirëqenien. Kongresi i parë i Partisë Komuniste Shqiptare, që u zhvillu në një atmosferë ngritje politike dhe entuziazmi, zgjodhi Komitetin Qendror të ri dhe ndryshoi emrin e partisë në Parti e Punës e Shqipërisë. Kongresi, me entuziazm të madh, i dërgoi telegram për shëndetje ullëheqësit të popullit shokut Stalin. Mbledhja e plenumit të parë të Komitetit të ri qendror zgjodhi me unanimitet sekretar të përgjithshëm të Partisë së Punës së Shqipërisë, shokun Enver Hoxha. Ky kongres zgjodhi dhe byron politike të përbërë prej 8 vetësh. Cilët ishin këta 8 antarë? Enver Hoxha, antar dhe sekretari saj deri ditën e vdekjes më 1985. Tupjakova, dënuar me burgim me 20 vjet dhe vdekur në burg në rrethana të dyshimta më 1959. Mehmet Sheu, cilësuar poliagjend dhe vetvrar në rrethana të dyshimta më 1981. Bedris Pahiu, u dënua me burgim më 1958. Hysni Kapo, antari byros deri ditën e vdekjes më 1979. Liri Belishova, internuar në vitin 1960. Spiro Koleka, antari byros politike deri në vitin 1981. Gogonushi, antari byros politike deri ditën e vdekjes më 1970. Beqir Balluku, dënuar si armik dhe puçist, dënohet me vdekje në vitin 1975. Në nëntor të vitit 1948, si që thamë, u zhvilluan punimet e Kongresit të parë të Partisë Komuniste të Shqipërisë. Dhe sigurisht që me rastin e punimeve të këti Kongresi, drejtuesit e partisë vendosën që të inaugurojnë objektin e parë të industrisë mekanike. Punonjësit e Shqipërisë janë përgatitë të festojnë këtë ditë gëzimi me fitore të mëdha në prodhim. Në 7 nanor, në pragun e hapjes së kongresit, antarët të byros politike të Komitetit Qendror, ministra, si dhe përfaqësues të partive motra të ardhur në Tiranë për kongres,
mbrine në ceremonin e inaugurimit të uzinës e pjesë këmbimit e në verë. Në mitingun para punëtorve të uzinës, foli sekretari i partisë, Tuk Jakova. Ai i përgëzoi punëtorët për fitoren e madhe, për ndërtimin e uzinës 2 muaj e 6 ditë para fatit të caktuar. Ndërtimi i uzinës ka një rëndësi të madhe për ekonominë e Shqipërisë së re. Sonte kemi të ftuar një nga punonjësit dhe drejtuesit e uzinës Enver, e cila u inaugurua në këtë kohë, zotin Përparim Kajca. Në vitin 1948 doli nevoja që të ngrish uzina mekanike që më prapa mori emrin e Enverit. Dhe qenë dy arsye që u ngrit kjo uzinë. Arsye parë ishte sepse në atë kohë kishte çuar shumë kuadro për në Jugosllavi. Si u prish me Jugosllavët, atëherë këto kuadra do të vinin në Shqipëri. Dhe doli problem se ku do të punoni këto. Kështu që u detyrua që të ngrish uzinë e re mekanike, se kjo në plan ka qenë që të bësh në 49-ën. Meqense duan këto probleme, atëherë u detyruan që të ngrenë uzinën mekanike. Të avancojnë. Të avancojnë këtë. Edhe u ngrit, u hodhën dhe themelet, aty ka qenë plan që të ngrish një filiale e Fiatit në kohën e Italisë. Dhe dyta ishe dhe kjo se në atë kohë edhe makinerit, ato makineri që do të punon të uzina, vinin nga Gjermania të luftës, dëmë shpërblimet e luftës nacionale gjimtare, do të vinin makinerit. Kështu që u desh një punë shumë e madhe, u desh i sakrificë, do me të punëtorë dhe atim e qëse nuk ishe shumë kuadrë. Mi po edhe te, edhe kështu drejtusa nuk ishe në atë fillim, kishe vetëm ishe një italian, inxhinier italian, më kujtoj që quani Fumagali, a i ka pas drejtuar centralin elektrik. Ata e muarë më sandaj ata, edhe e solën në uzinën dhe për të drejtuar punimet, se a i merë dhe pjesë, edhe në anë elektrike, edhe në anë mekanike. Neve që gëshim hasë, edhe një sasi kuadro, edhe në Jugoslavia. Do me kishe shumë profesion në atërë. Pra ju jeni specializuar në Jugoslavi? Po, unë kam qenë specializuar në Jugoslavi, të fillojnë do më dhenë që më 1926 unë kam qenë 16 vjeqë. Dite nevoja se qa punje do bënja. Në atë ko, vinin ato, ishin ato organizata shëqërojë, sindikatat të këshinë. Këshu që shkolla dhe unë atë. Në atë ko, më bën lidhje më sëndaj, në Komiteti Qendror i Rinis Jugoslave, i bën ftes Komiteti Qendror të Rinis të dërgonin ca të rinjë për në Jugoslavi, për të kaluar pushimet. E shfryzuan këta të Komiteti Qendror i Rinis, po mirë, ju të diftoni këta, a ka mundësi të meri të specializonit për këto profesionit? Edhe mua në përsi për ata, më sënë, organizata, Komiteti Qendror i Rinis Jugoslave, edhe në mua në 100 vetane. Në këta 100 veta që ishin, kishin në Korça, kishin në Shkodra, kishin nga Durrës, kishin në Gjirokastër. Do të shonin në përshkolla, në basë pushime? E, basë pushime do shonin në përshkolla, në përshkolla, në kurse, specializimit ndryshën, si në basë nevojës. Këshu që në qohan edhe, atë me edhe mua atë e në misoma, me më thonë mua këshu ke qepë të shko që të të jashë. Po si ori dhe shë, po qa ke qepë, me thonë drejtë se din, po mekaniki dhe shë. Sa është i fjallë, po se që që këtë mekanikë, mekanikë ka shumë profesione. Unë isëm aty dhe prej aty në strugë, në shkup, Beograd, Zagreb, kaluam në Veritë, që ishe Republika Slovene, në Ljubljanë. Në Ljubljanë ka një vend liqenë aty, në që anë kam pushim në veri me një muaj e gjysë. Basë i muaj e gjysë, në shpëndanë në gjithë Jugoslavinë, muaj me ja 10 veta, mëra pjesa që të ishe po në Republikën Slovene dhe në qytetë Maribor, ju thoshtë. Aty Maribor kështë një shkollë industriale. Aty më sandaj, kam bërë atë shkollën, unë e kisha 3 vjeqë,
po detyrohen 2 vjet për arsye se u prish me Jugosllavën. Dhe aty për çfarë u aty më sandaj mora degën un atje për tornitor. Mbas 2 vjetë aty na muaj që e shoku atje, u duan që u prish me Jugosllavën, doli ajo leta inform biros atëre. Na lajmëron që bën gati të ikim. Qershor më sandaj u bëm gati neve në fund qershorit në korrik, se çka qen 5-6 korrik, nisim për Shqipëri. Vim tash ku do shkonim. Atëre ka qen Drejtoria mekanike. Çfarë marrni mend nga ato momente kur Jugosllavia u përjashtua nga informbyroja? Ju keni qenë Jugosllavi? Po, ka qenë Jugosllavi dhe mbaj mend këtë që u bën mbledhje shumë atje na ata Jugosllav, po i bën mbledhje mbyll se para i bënim bashkë neve me shkolla atë. Që bënim mbledhje të veçanta. Mi po e dëgjoni mbledhje në atë. Në atë kohë mas andaj na vjen i let në ambasadën. Bëni gati sepse me Jugoslav kanë traftuar marxizm-leninizmin, Ugo Stalini, ande kënde. Bazë i jave, më lajmëron ata drejtorisë, i tham, nuk u tham që do t'ikim fare, po tham të shkojmë me leje. Që na aprovuan, që na dhanë për rrugën. Po mbaj mend do më thënë që u çuditshin ata se si u prishëm ne shqiptarët me Jugoslavët. Edhe me Shqipëri, sa edhe me dhe në data 5 me, në mbledhi këshu, këshu ju do vini, ja kemi siguruar punët, punët i keni filan vend, ngritët uzinë, a qënë, uzinë e veresh, si që dhjetë në rrugën e Kavajs aty, aty ka qenë fush, farë, gjithë, s'ka pas shpisi të shia dhe, ka qenë një mulli aty, mëniku t'i thoshin. Filluam atë pa plan, pa që me thënë drejtën këshu, italianin bende viza aty, hamrin bira ne, qonin makina, këpdojnë, ta ma madha partizanë që. Herdi punët e ashi, këtë të inaugurojmë, do zdo, do të inaugurojmë me rasin e kongresit, do të punojmë ditë e natë. Më tëtë në dorë duhet varoj uzina, thëshim. Sepse betë kongresi parë, edhe ishe me rasin e kongresit parë, me rasin e formimit partijës ka qenë tete, me revolucionit të tojti, ishe 2-3 festat. Këshu mobilizohem ditë e natë në vetë. Mirë, herdi puna atë ashi, do punonim, po që do punonim, që do bënim, si do punonim. S'kishe një drejtu, s'kishe një gjinjerë, vedhëm ishin 2-3 punëtori që ishin të vjetër aty që ishin. Ka që një Riza Bermema, një Krista Qëru Dinadursi, vedhëm ata ishin më të mirë të ishin. Ne tjerët, ma së ndaj, paga shumë. Që kishin të ardhë nga shkolla? Që kishin më ardhë nga shkolla, nuk kishin me dhaqë prodhim. Do dhim basi, dy jam para do të bënim prodhë makinat në Boshlek. Bëjm për Boshlek makinat e dhjenë, sa filluam ndezë makinat dhjë, kurve shtap popullu, u stakuan makinat dhjë. Që pak qka këshu, që stakuan. Mi për në realitet nuk mbante, në bitë në qesë, se nuk isha i kapacitet. Vetëm një motor, a ishe për ndryqim në Tiranës, nuk ishe pare ishe kogje të kishe një motor që ndryqon të gjithë Tiranë? Gjithë Tiranë, se a ishe, një motor industrial ishe. A dhe dhe si përfondim do punoni sektor që të bënim provë. Filluam të bënim provat, po filluam e një piesë aty në makina, ishin mangësi, kujti kishin hequr ripat, kujti kishin hequr motorat, këta e kishin për Jugoslavët, vinin se vinin me vamporat, Dubrovnik aty, i qkarkonin herë me në këto barka tonë, ose vini me ato mjetë. Mi po këtë këmbyrë, këshin marë makineret të mira dhe lanë ato të vjetër atyre. Do dhe se i këshin shkëmbyrë ato. U bëm gati me 8 në torë, se u bëm pjesë. Ta shi doli problemi. Mi u bëm, ta shi do vini u dheqja, si do shikojnë, si do të punojnë. Atër u vendosi, jam makina ku do shkonë të u dheqja. Parat, vëmë ato makinat e parat punojnë. Ato prapa e lenë dezu të punojnë Boshlek. Pa nga rkesë, pa gjë. Të duke që punonin? Që punonin, ja, që ja, uzina filloj të punojnë. Atere ka hardhë inaugurim, ka hardhur Tukjakova. Do të vinë dhe tha shoku e në verë, po shoku e në verë është zemë me kongres, pra ndaj, edhi Gogo Nushi, Spiro Koleka, edhe ku që u dhe qëtë tjetër. Si inauguruan, për shëndet dhe gjitha te, unë njësëm të vinë, masaj në Taracë, këshim bërë një formë banketi atë, i fundë atë, baroj u zina, u inaugurua, po si do të punoj të ashtë. Mirë që u bëhë këte, i gjinjera teknikë s'kishen, tekologë s'kishe, lëndë në parë kishe shumë pak. Mi po në atë kohë nuk ishe pare shikuar, se nuk ishe punua me i teknologi. Si që thash, u bëhë u zina dhe partizan që. Doli problemi atëherë, si do të bëhet, bëhet sa për që punoni me një kalibrë. Regullesh, një punëtor që punon në tornë, ose fresë do të ketë një kalibrë në gjopë në dojë më vete. Aty një kalibrë që arkullon në gjithë, masë e njëre vindet të atën.
Në me ka që vështirë ishte në fillim. Ishe bosh lek, vetëm kishe një magazin që kishe mbledhë disa instrumenta prese, punto, se kalizar, se elizator, në këto oficinat private që kanë qenë artizanate. Ne s'kemi një s'kishe material për të bërë një bolon, për shembull, ose një datë, më të thjeshta, të thjeshta vetë. Do me u bë kjo ozina, po si do të qvizohet, ku është lënde parë. Si, kryesi, qëfar do prodhon dhe uzina? Uzina do punën dhe 5 këmbimi për automjetë dhe industriale, edhe bujësore. U bë reparti mekaniki do bënde këto, dhe reparti i thoshin agjusterie. Agjusterie do të bënde plugje dhe lesa për bujësinë. Dhe këte matan do të ishe për 5 këmbimi automjetë, traktore ose industriale. Më shumë edhe industriale, se ishin këto mullinjë, do makinat, ose kështë shumë motora industrial për energi elektrikë. Kishte disa makina, automobila në atë kohë? Po, kishe. Po kishe kishe në pakisë të vogë. Po. Bileneve që se fonderin, se gjithë bërë që uzinë, duhet të ketë fonderin për dhe metale, duhet të ketë kovaçana, nuk ishim bërë këto. U bë uzina mekanike, po pa ato s'punon do të, pa kovaçana nuk punon uzina mekanike. Atere fillon para, fillon bulaneria. Fillon të bëjnë edhe fashë elastika, fillon të bëjnë edhe pistona. Në fillim. Mi po, që edhe ka një teknologi, qovë pistoni, qovë fashë elastikave, qovë dhe disa bolona, ka dhe ato, atë punë në resistencën e tyre materiale. Për shemë nuk, boloni nuk është isoj. Ne e bëni misoj, me një materiale, gje materiale bëj. Herdi punat e fashë elastikave. Kishe një fondaria, kisha që nalë, aty të centrali kishë ngritë dhe. Mirë po nuk kisha e ishe një fonderi, që bëni këshu, për puseta, për gjerë, këto. Nuk kisha një fonderi për të derdhë materiale. Silim bëjmë për fashonen, a dilim skarco. Që të bëjmë në atere, në nevojë. Ka qenë koqo sërkoshta drejtuar atere, një teknikë, fillim. Po ja të gjemë, ande këndë, sërë gjemë ne zbulon njerë i tha, more tha, kemë para tuba ujtë, të ujtë që kalonë, nuk janë pregize kanë qenë ato. Të marim në ato, të bëjmë. Bëjmë provë, bëjmë, punojshin mekanika ta, në knaqë zemra, se i prejnë se thikë ato, që kemë të. Mi po realitetës kishin veti mekanike fizika ato. Edhe problemi ki së karcitetit të madhë shumë, 29-ve. Ka i karcitetit sa u bë problem qeveria, që shumë. Filloj do më thënë dhe në 20-50% së karcitet. Atere dhe oli nevoja, qarë, u bë problem qeveria. Të thëresim specialist në bashkimi sovjetik. Në të vërtetë... U dyshua për në një sabotim? Sabotim e këshu, u dyshua dhe që filluan të derdhen të gjithë, vinin të kondolojnë, shikonin të gjunin, se kush e ka, kush e bën këtë punë këshu. Edhe punë ju vadis njeri, ka qenë një Daniel Peristeria, ka qenë tekniku ju vërë. Në kone e Zogut, a i ka pas bërë stambër që ka prëdhura frangun. Edhe dyshuan, thë dalim mos të shky që e bën këtë punë. Farë kishë bërë këtë Evangeli? Një stambër prodhuar franga në kone Zogut. Falsifikuar? E falsifikuar. Ka pasë sa franga në kone Zogut. Po. Edhe i bëndë, aji falsifikim, e zbuluan të kushë bërë, ku e bërë i kuj. Edhe thajmë, funda, e bëra unë a nevoja. I muar i dënon makinën atë stamën atë e lanë të lirë. Edhe me nduan, thanë, se këshin të gjuar historin e këty, ju vëngë të Evangelit, vërë më thunë, ma së ndaj, u lidhen me në bashkimi sovjetik, i thotë, këshu, thënë, atë qoni, urgent, thotë, ja dy specialiste, kështu është bërë uzina, kemi sabotime, thëshin. Vjen më saj që një inxhinier Sallovi, thëshin, sovjetik ai, ishe edhe mekanik edhe fonderi, ishe universale. Edhe thonë, si është puna, i thot, shiko, mos i bini më qafë këtyre punëtore gjithë. Se kjo që është e tekovë dhe nuk ka faj fonderi, nuk ka faj punëtore. Se që të bërë që një detalë ose prodhim, tha ka një tekovë gjitha. Për të bërë fashë lasika, a që thjesht duket, po ka materiali, ka teknologjia materiali ka të ndryshme, po ka gjize, po ka qelik, ta brenda, po ka mëngane, po ka lojt, shumë lojt qelikjës bërë gjithë bërë. U hoqë ajo që nuk ka sabotim. Dyshimi. Dyshimi. Uzina e pjesë shkëmbimit Ender në Tiranë. Punëtorët e kësaj uzine, duke plotësuar angazhimet e marruna për nder të 1 majit, e kanë realizuar planin e muajit prill afro 138%. Ja një nga sulmojësit më të mirë të uzinës, i riu tornitor Ismail Reka.
për herë të parë në uzina tona merë pjesë në prodhim edhe gruaja. E reja Lefteri Caci gjatë punës. Specialistët, cilët kanë qenë? Po, ka qenë, thoma, Afezolli, ka qenë teknolog, inxhinier. Ka qenë një teknik, ai, mekanik, ai ka pas oficin që ndronë një Mario Masorini, thoshin. Ai ka qenë italian, ka pas oficin e ti. Ai bënderi parim në kone italisë këtyre ato mjetëve, që vini për shumë. Ai ishe edhe torritori, ishe frezoj, ishe në Universal. Dhe ai ishe me specialisti me i mili aty. Natë. Kur veni pjesim, bërim në gjebe një pjesim atë. A e në vërtet, a i që i burgosur, po e këshin sel aty për të qërëzuar, për të ndimuar dhe për të bërë më këne. Ka qenë Mario Masarini, i thoshin atë. Atje. Kështu që filluan avajsh, avaj të vinë kuadron, edhe pas e filluan specializime, pas e të hapin kurse aty në uzin, të hapin shkolla teknike, të gjithë, filluan që të ngrijet kuadr avajsh, avajsh, filluan me teknologji, të përmirësoj, se filluan e specializime, që qonin jashtë, në Çeki, në Poloni. Më thatë para pak momentesh që ishin specialist, ose më sakt, në zënës, të cilët u specializuan në Jugoslavi dhe erdhen, po. U vendosën në Tiranë, nga po. Gjithë Shqipëria. Po. Ku sistemuan këta? Edhe kjo do një problem, se kishim shumë svide, po i kishim nga qytetë ndryshe, kishim nga Durrësi, kishim nga Shkodra, kishim nga Korça, kishim nga Gjirokastra. Mirë po këto kuadro, ku do flini, ku do hani, ku do pinin, doli probleme, së ndaj, doli problem që srejimi këtyre. Një kosishtë, ata muarën e atere në 29, muarën e nga shpje fëmis, ja 10 veta. Ishin këshu, pa prindi, kështë e rritë shpis, e muarën atyre perfekcionuar. Këshu u detyruan të bëjnja 3 palate, të ngrenja 3 palate në fund të është që rruga Irfan Tominit në kryen, ka afës elitës. Atere, unë ngrinë të orë palate, avun e embri palate të kolonisë u zinsen verë. Aty e flimbe që u dhanë dhomë, shtëpia, u ngritë edhe masa edhe menza për në ngrenë. Dhe u ngritë një ka qenë kjo ekonomia ndimse, i bën një vetë, mbillin vetë, jo patate, jo domate, jo gjë, aty në atë shesh ka qenë fushë një pjesë. Përdojnë, aty bilje kemë pas edhe lopë, në fillim, se u jepë lopë se këta të fonderisë kanë drejtë të marrin një përqeshe që kanë shumë qumësh, edhe u ngritë lopë. Kështu në ngrinë të palate që u vajtën edhe këto. Më në fund, ta u martuar u bëhu i adha në tyre familje, për tato, kolonia punëtorve, të thoshin. Bëm kështu një pasqyrë të fillimeve të industrisë mekanike dhe fillimit të uzinës Enver në Tiranë. Zoti përparim, të falenderoj që ishit sonte në programin tonë. Të falenderoj dhe juve për të qime. Jemi në vitin 1948. Çfarë ndodh në botë? Më 30 janar vritet Mahatma Gandhi. Press. Më 25 shkurt grushti i shtetit sjell në Çekoslovaki komunistët. Ka filluar të zbatohet në pranverën e këtij viti plani Marshall. Më 12 shtator Kim Il Sung proklamon Republikën Popullore të Koresë Veriut, duke ndarë kështu Koren në dy pjesë. Nëntor dhjetor, fitojnë ushtarët e udhëhequr nga Mao Zedong. Në Francë, lind shtëpia e modës Pierre Cardin, ndërsa në Bashkimin Sovjetik, gjenetika, kibernetika dhe psikoanaliza dënohen si shkenca borgjeze. Në jugë të vendit, gjendet një krainë e vogël me popullsi greke. Bulerat, një nga fshatet e kësaj krajine. Banorët e Buleratit kanë shkollat e tyre, klubet dhe gazetën në gjuhën greke. Ata jetojnë në vendin ku nuk njihen grindjet dhe dallimet nacionale.
vërtitën e ushtrisë në Tiranë kanë ardhur miqë nga të gjitha anët e Republikës. Nga veriu, banorët e fshatrave të malësive. Nga jugu, fshatarët e krainës së Delvinës. Ka shumë kohë, këta njerëz asë që mund të mendonin të shikonin Tiranën, që ishte një kamp ushtarak fashist. Tani, ata janë këtu zotër, ky është qyteti tyre, kjo është festa e tyre. Kështu e kin valle në Kurvelesh, në krainën që umbulua me lavdi gjatë viteve të rezistencës. Në krye është plaku Abbasito, a ju ishtë në krye dhe në sulmet partizane. Gjyshërit e tyre e deshën këtë vale. Tani i kanë thurur asaj një këngë të re, për Lirinë, për Enverin, për Stalinin. 25 gërsheta, kështu quhet kjo vale e fshatareve të dardhës. Tani u futnë në rreth fshatarët e plajeve të Dropullit. Vallja e tyre quhet Vjelja e Portokalleve. Fiorini është mbledhur për të filluar ndërtimin e udhës të ekur Tiranë-Durrës. Jemi të vajzat që luftuan dje kundër fashizmit në ratë të para të ushtrisë të shlirimtare, tani rëmbyen armët e reja. Ata do t'a fitojnë edhe këtë betejë me tokën e ashpër, ashtu si që kanë fituar shumë betejat të tjera të ndërtimit. Janë këta që ndërtuan në malet dhe shkëmbinjt e baka përbyshëm rrugën Kukës Peshkopi. Janë këta që indimuan popujt e Jugoslavisë të ndërtojnë rrugën Shamaq-Sarajevo. Janë këta që ndërtuan edhe kurudhën e parë të Shqipërisë Durrës-Pekin, mi të cilën tani rëshqet trenin. Do të qëndrojmë pak më gjatë sonte në historinë e personazhit kryesor të vitit 1948, ministrit të Brendshëm Koçi Zote. I ftuar sonte në historinë me zhurmues është historiani, poeti Gjeshi Titani, profesor i asociuar doktor. Mirë se erdhët në emisionin tonë. Mirë se u gjetë. General Lejtnant Koçi Zote ish ministër i anatemuar shumë gjatë i brendshëm të Shqipërisë
ish sekretar organizativ i Komitetit Qendror të Partisë, një nga themeluesit e Partisë Komuniste Shqiptare, e kam njohur gjatë. Kur unë u emërova shef shtabi korpusi në Fier, u habita që në Fier gjeta të internuar familjen e zëvendës kryeministrit Tukja Kova. Profesor Sefulla Maleshovën gjeta të internuar familjen e generalit Gjin Marku, gjeta të internuar familjen e Pëllum Dishnicës, të Koçë Tashkos, Dhora Lekën e famshme dhe duke qenë shefi shtabit korpusit, ndjeva tronditjen e parë. Unë nuk jam adhurues i askujt, unë jam historian, dhe si i tillë, i shikoj personazhet që më kanë caktuar, apo që kam caktuar dhe unë vetes, direkt në sy. Konkretisht, Koci Xhoxhia, si një nga personazhet më të përfolur, është personazhi më interesant dhe të njëjtën kohë më i vështirë. Ai lindi në 1 maj të vitit 1911 në Negovan të Greqisë, atje ku ka lindur dhe Papa Kristo Negovani, aty ka bërë shkollën fillore, drejtori ishte Gjyshiti. Por mësim jepte Petronini Lurasi. Dhe bashkëkohës i Koçi Xhoxhit ishte Skënder Lurasi, një intelektual rebel, luftëtar i Spanjës, republikan, ai ka qenë shok i Koçi Xhoxhit. Koçi Xhoxhia, për posa sa që kemi dëgjuar ne, është një ignorant, një tenekegji, është një nul, nuk del këshu. Koçi Xhoxhia është rritur në një ambient intelektualesh dhe fliste lirshëm, krejt natyrshëm se kishte gjuhët e tia, shqip, greqisht, vllaçe, pra rumanisht, bullgarisht, serbokroatisht, frëgjisht dhe latinisht. Koçi Xhoxhia në Shqipëri ardhi fare djalë i ri, ardhi në vitin rreth viteve 1929-30, një vit e gjysmë më pas, si kishë ardhur babai i tij Dimitri këtu në Korçë. Dhe është një usta lamarinist, pra qëllimisht i zhvën fjala pejorative tenekegji, që tjetë fyse. Dhe ky krej natyrshëm u lidh me lëvizjen komuniste që i rifare. Unë jam i bindur, do nisim polemikat, nga ne gjeti ky Gjergj Tani, që e bëri Koçi Xhoxhin intelektual, me 6 gjuhë e tjera, nuk e bëra unë. As luftëtar nuk e bëra unë. As sekretar organizativ të Komitetit Qendror të Partisë Komuniste Shqiptare nuk e bëra unë. Në kohën kur Koçi Xhoxhia u bë sekretar i Komitetit Qendror të Partisë Punës Shqipërisë, ishte në Burg. E bën vetë komunistë shqiptar në Labinot. Bile ka patur polemika të ashpra. Tjetë Enver Hoxha apo tjetë Koçi Xhoxhia sekretar i parë. Profesor të nderuar, të cilët unë e respektoj, thonë Koçi Xhoxhia ishte një nulitet. Atëherë kjo Partia Komuniste Shqiptare, pse zgjodhi sekretar organizativ një nulitet? Të zgjidhte një tjetër njëri. Por ndërkohë, Koçi Xhoxhia, duke qenë në burgun e Tiranës, organizoi shpërthimin e burgut në përmjet tunelit dhe ka dalë vetë 27 nga burgu dhe shkoj drejt në malë. Dhe në burgun e Tiranës... Ku ndodhej burgu? Burgu ndodhej aty ku ndodhej sot burgu 313, ku unë fatkeqisht kam bërë etusin dhe i dimirë ato biruca, se qëfar janë, se që ta di spektatori, unë jam një ishi burgosur politikë, jo me pak vjetë, po me 18 vjetë, dhe këto vite i kam bërë në burgun e Bureli. Koçi Xhoxhia, i mbështetur dhe nga njësi të guerilë
i drejtuar nga Bekir Balluku, i cili fatkeqësisht në vitin 1974 që do të dalë ty me zhurmusa. Këto nuk janë vite me zhurmusa. Unë them me shurdhusa, me qërusa dhe jo vetëm me zhurmusa. Dhe që të mos dalim nga tema, Koçidzozja dolli në mal, me njerë u vendos në funksionet që kishtë dhenë konferencë e Labinotit, dhe çuditërisht, unë të kam sjellë ty sot një fotografi që është emblematike, është e zhdukur nga të gjitha, shkolla e parë e partisë që ai hapi në panaritë të Korçës. Është vetë në qendër, e nveri pak në djathtas, pasta janë Ymir Dishnica, gjëra të mençura, Ymir Dishnica, Zini Sakua. Këtë shkolle e hapi Koçidzozja. Këtë shkolle e hapi Koçidzozja dhe drejtori kësaj shkolle ishte Nesti Kerenqi. Si vazhdoi peripecia e familjes Koçidzozës mbasi ai u burgos dhe u ekzekutua në vitin 49? Sot, familje e Koçidzozës jeton në dy shtete. Në shtetin ton, Am, që njërë të kuptojmë, Koçidzozja është grek, a ju ka lindur në Negovan, në teritor grek, me në shtetësi greke, e të tjere, e të tjera. Jeton gruaja e ti edhe sot e kësaj dite. Sa fëmi ka pasur Koçidzozja? Koçidzozja ka patur 6 fëmi, në gjmija që ditërisht otë 4, nuk e di nga i ka gjetur, me gjithja ta kanë jetuar bashkë. Koçidzozja ka 4 djemë dhe 2 vajza. Ka Gencin, ka Fatosin, ka Besnikun, i cili ka bërë 10 vjetë burg politik, ka Lirikën edhe vajzën tjetër e cila qëndron me nënën e vetë. Sofika, një grua fare e thjeshtë, korçare, por nga Lubonja me origjinë, u martua me Koçin, juve dispononin dokumentin, unë ja u dorëzova sot, në vitin 1936, në kishën Bizantine të Mborjes. Po si u akuzua që ai shfaqi tendencat e tij pro-jugoslave? Titisti më i madh në Shqipëri nuk është Koçidzozja. Titisti më i madh në Shqipëri është Enver Hoxha. Se nuk të lindë Enver Hoxha ti ishe ti titisti më i madh. Sepse kur ka vajtur për herë të parë Enver Hoxha në Beograd, titullin ero i popujve të Jugoslavisë ka marrë Enver Hoxha. Enver Hoxha ka patur Miladinin pas. Enver Hoxha ka qenë titisti më i madh dhe nuk ka qenë keq ti ishe titistë, të kuptohemi, se mos merret me sensin që unë jam njeri që shajt titon, asë e mbroj titon, asë e shajt titon, por titua i dha botës të kuptoj se ka edhe një pol të tretë, jo vetëm të majtë dhe të djathë, po është dhe bota e tretë, e pavarur, ku a i mlodhi të tërë popujt, Indinë, Egjyptin, Indonezinë e tjera, dhe kryoj polin e tretë, dhe kryoj polin e tretë të ekuilibrit. Unë them që është një nga personalitetet më të mëdhenj balkanik dhe më të shquar evropian, që këtu tek ne njëhet së mprapi. Është me mama slovene dhe me baba kroat, pra titua themun dhe Jugoslav të kaninat, është as kroat e as sloven, dhe kroat e dhe sloven, është Jugoslav. Koçidzozja nga është? Koçidzozja thonë që është nga Rehova. Ka vajtur nga Rehova në Negovan. Së është e vërtet. Koçidzozja është nga Lekli dhe ka ardhur në Rehovë për të mbrojtur ortodoksinë e tia, sepse Lekli është fshat gjysmë ortodoks, gjysmë musliman, dhe ata për të mbrojtur ortodoksinë e tyre kanë luftuar shumë. Mua më rezulton që Koçidzozja, familje Koçidzozjes ka ardhur nga Lekli në Rehovë dhe nga Rehova ka shkuar në Negovan. Pra, Negovani është një fshat i çuditshëm që në kohën kur ardhi Koçidzozja në Shqipëri, ai fliste 92%, 92% Shqip. Shqip që banë që vlaqe, dhe për vetë faktin që familje Koçidzozës, si që penë ato fotografi masive që janë, ata shkuan të gjithë dhe u vendosën në Kostancë. Sotiri, gjyshi i Koçidzozës, në Kostancë api një gazetë,
kishte një bibliotekë, shiste libra shqip, po në të njëjtën kohë, duke u inkuadruar në jetën rumune, shiste dhe libra rumanisht. Dihet se ku është ekzekutuar Koçi Zoza? Me dhimbje të madhe, në ato fotografitë që të tregova, ku është tërë metamorfoza e lindjes të Koçit, e rritjes të Koçit, të martesës të Koçit, të rrethuar Koçin nga fëmijët e vetë, dhe unë të pyeta ty sot thash, mund të jetë ignorant ky njeri me papion, është një figurë që duhet detyrimisht pastrohet, qoftë nga klanet jugore, nuk po them andej këtej, qoftë nga klanet veriore, të cilët më pak kanë mlefe për Koçi Zozën, sepse së fundi Koçi Zozja, do t'i përgjigjem dhe pyetjes, së fundi Koçi Zozja ka qenë gjithsej në postin e ministrit të brendshëm 3 vjetë. Kriminel, gjelat, e të tjera. Së pari, ka qenë një byro politike, që kishte një platformë të cilën Koçi Zozja nuk guxonte ta shkelte. Ka qenë një sekretar i përgjithshëm i Partisë Komuniste, të cilin Koçi Zozja e respektonte jashtë mase. Shoku Tuk Jakova në referatin e tij mbi çështjet organizative dhe statutin e partisë bani një analizë të holësishme të gjendjes së mendshme të partisë, të gabimeve të vërtetueme në vijën organizative, të aktivitetit anëmiqësor të Koçi Zozës, Pandikristës e tjerëve. Ai paraqiti përmbajtjen e statutit të partisë dhe shtroi detyrat, plotësimi të cilave është i domosdoshëm për forcimin organizativ të saj, për zhvillimin e demokracisë dhe të centralizimit në parti. Kongresi i parë i Partisë Komuniste Shqiptare, që u zhvillu në një atmosferë ngritjeje politike dhe entuziazmi, mori vendime me rëndësi historike për ndërtimin e bazave të socializmit në Shqipëri. Ai dënoi ashpërsisht politikën antishqiptare dhe antisovjetike të Koçit Zozës, Pandikristës e tjerë. Koçi Zozja u pushkatua nga skuadra e pushkatimit kur u mor vendimi me vdekje. Në gjyqin e Koçi Zozjes është pushkatuar vetëm Koçi Zozja. Por aty janë dënuar Koçi Zozja 1. Nesti Kërenxhi 2 nuk u fut Nesti Kërenxhi në burg, po u fut Vango Mitrojorgji. U fut në burg Vaskë Koleci, u fut në burg Nuri Huta, u fut në burg Niko Pari, të cilët gradualisht, në bazë disa plenumesh, dënoheshin. Mirë po doli Bedris Pajiu, i cili ka qenë prokuror i Koçit Zozës, i gjyqit Koçit Zozës, do thonë juve, po që punë ka këtu prokuror? Prokurori të dënuarit me vdekje i heq plumbin e fundit në kokë. Dhe për para kësaj, prandaj u fut në burg Bedrisi. Bedris Pajiu tha, ta rehabilitojmë Koçi Zozën se kemi pushkatuar kotë. Dhe për para popullit të dalun. Sepse kur doli Bedris Pajiu nga burgu, në qofë se i kujtohet spektatorve tanë të respektuar, Bedris Pajiu shkrojti një artikull tronditës. Bedris Pajiu revizionon Bedris Pajiu. Nuk e dëgjoj askush. Tashti, Koçi Zozja është pushkatuar lartë në kinostudio. Do me thënë, diku këtu rrethjush, ku e qenë poligoni i jonë. Kur doli Bedriu nga burgu, nga internimi, fëmijët e Koçit ju lutën Gjergji Bedriut. Dhe Gjergji Bedriu, në atë mosh, që kam dhe unë një histori me Bedriu, vajti këtu, ku ishte poligoni i Shkollës Bashkuar, dhe aty
fatkeqësisht gjeti shtëpi të ndërtuara dhe nuk gërmuan dot. Por, Barba Dimitri, baba i Koçit, qëndroi punën 2-3 herë, shkoi në kombinatin e Josip Pashkën, nuk ka lënë në vend ku i kanë thënë që është vari Koçi Xhozës. Neve shkolla Skënderbe, që e kemi patur shkollën ku është spitali ushtarak sot, dhe unë kam marrë shumë letra, nga artikujt i kam bërë për Koçi Xhozën, më kanë ardhur letra dhe më thonë, i nderuar profesor Titani, unë e di që vendi është diametralisht këtu, perpendikular me këta e njërë tjetër. Formacionet geografike, ndërtimet që janë bërë në rajonin ku nivelluanim dikur futbol dhe ku thoshin këtu është vari Koçi Xhozës, nuk kam me vend të lirë. Me sa duket, duhet bërë memoriali i ti, kushtë atjet i Zoti të bëjë këtë memorial, unë nuk e di, jam i pari të afirmos, që këj njeri, bashkë me shokët e tje, kjo jepet ajo e drejtë për të pushuar në qetësi dhe ku familja të ketë një vend ku të derdhi dy pi kalon. Zoti Titani, të falenderoj që ishit sonte në Histori me Zhurmues. Faleminderit. Me njëherë po lexoj mesazhet tuaja se si e mbani mend atë kohë. Ishte koha kur furgonet e policisë quheshin Izaura, ndërsa Sandër Gjoka thotë se në Tiranë i quanin Morri. Ishte koha kur thoshin bëra dashuri, ndërsa sot thuhet bëra seks. Ishte koha kur rrjetat e pazarit gratë i thurnin vetë me najlon. Por ishte koha kur gratë riparonin edhe syzat e çorapeve të najlonit. Të sigurisht që shumë të rinë nuk e kuptojnë, ju lutem atyre grave që kanë përjetuar t'i sqarojnë pa diturit. Bashk ma bukrëm, stim pram vere, bashk ma bukrim, drando fiu, mos ja fal kujt ndo një her, se për mu vetëm keqil. Oh.
Të nderuar miq, këtu përfundojmë me vitin 1948 në histori me zhurmues. Miru pafshim të dielën e ardhshme në të njëjtën orë.